Zonja dhe zotrin mirë mbrëma. Mirë se keni ardhur në teatrin Metropol. Sonte do të ndiqni shfaqjen 39 hapit. Na duhet ju njoftojmë se për shkak të trafikut të rënduar, një pjesë e madhe e aktorëve nuk kanë arritur të vinë në kohë. Ndërkohë, rolet do të interpretohen nga aktorët që na kanë ardhur në kohë. Ju kërkojmë të bëni sikur nuk e vini re këtë gjë. Shfaqja do të nisë pas pak çastësh. Duke ju falendëruar për pjesëmarrjen, ju kujtojmë të fikni celularët. Ju kujtojmë gjithashtu që çdo formë incizimi audiovizive është ndaluar. Falenderojmë partnerët tanë. Abibank, News 24, Digital dhe Ecovoice. Po ju akujtojmë edhe njëherë. Një celular i rëndë silent nuk është një celular i figurë. Prandaj ju lutem, fik një celular. Falenderit dhe shikim të këndshëm. Lodhë, gusht, 1935. Sa po e më thyrë në dhe u tim të vjetër, edhe të them të vërtetën, asve nuk e di përse. Klima nuk i shumori, nuk merëm as pak me aktivitet fizik, edhe nivelli i bisedës angleze të rëndonët më neverit. Kanë ardhur majtë hundës, restorante, testa, edhe garët me kuaj. Nuk kam asimik me cilin t'i vërdalë, dhe ndoshta ky është shkaku i mërzisimit. Hopi Bridge shkoi të punonte për thesarin kanadez. Tomi dhe Lorinu martua me një bionde, trashëgimtare të pasur nga Chicago. Kurse Chip Caruthin e hëngrin krokodilët në Limpopo. Kam vetur vetëm unë. Ricard Halley, 37 vjeç, shkaf, edhe i freskët si fladi, i këthyrë në shtëpi. Për të thëndë vërtetën, të nuk e qenë kur shkejnë. Një apartament i vargjë, i zymët, i marrë me qëra në anën perëndimore. Ishe shumë i mërzitur. Në tepër si i mërzitur, i lodhë. I lodhën nga bota, edhe për të qenë sinqert. I lodhën nga jeta. Shkova në lokalin tim. Ishte mbushur plot me pasanik grindavec. Piva një whisky e soda, edhe të vohat të dzoj gazete, pasaj e fjaka tuti. Ishte mbushur plot me lajme zgjedhjesh, luftrash, edhe spekulime për luftra të reja. Edhe pyeta vetën, kujt i plas? Sinqerisht. Kujt i plas për këto? Kujt i plas për mua? As kënd nuk do të marri mallë për mua. As mua vetë nuk do të më marri mallë për mua. Unë mundet thjeshtë edhe vetëm të... Pase me ndova i, hani? Qëfar bënë, më burë? Blidhe vetëm të rolak, bëj diçka që nuk kërkon as një loj energjie, diçka që nuk ka shumë vlerë, që s'ka as një loj të drejtet për të thënë që... Edhe e gjitha. Sho një shfaqe në West End. Ky ishte ilaçi që duaj. Kam deri në madhë, edhe privilegjin që t'u paraqes.
shkuar që pas vdekjes, fjallër trurën e ti, Muzeum Kombëtar Britanik për qëllime shkencore. Faleminderit! Zëri për të analizuar është faqë. Dhe për të realizuar shfaqen e sotme, dojnë që ta vina mandin time në një gjendje këti shmërije, duke zbrazur që një time të brëndshme nga gjitha ndërhyre të jashme, apo stimuj të panevojshme. Pra, jeni gati për pyetjet, zoti kujdesa? Mos e gati që për pyetjet, falenderit. Falenderit. Tani, zonja dhe zotrin, pyetja e parë. Një lutëm, pa duhet. Më fali, si ta zoti. Doj kupën në vitin 1926, a? Zoti kujdesa, kush e fitoj kupën në vitin 1926? Kush e fitoj kupën në vitin 1926? Skuadra e do të njëmi fitoj kupën duke mundur gjerë në Arsenal 5-0, në pravit e rekord një spin për e ti Gjorgji i 5, është e sakësët. Njëmë të sakësët! Falenderit. Falenderit, pjetër, pjetër! Si e kishte e mi kari Napoleon? Ta, zoti kujdesa, si e kishte e mi kari Napoleon? Si e kishte e mi kari Napoleon? Kari Napoleon i qoj për nërofon, dhe e kareroj e të mërët fundit të bëtejnë e vatër lusë më 15, që shonë një 1815. Ashtë e sakë, zotri. Mjaftë e sakë, zotri. Falenderit. Pjeta tjetër, sa vjetë që është Mary West? Ha, zoti kujdesa, sa vjetë që është Mary West? Kjo është mjaftë e vjeshtë. Mary West është... Po, unë e di përgjigjen, por nuk të preferoja kur që të zbuloja moshën e një zonjë. Shumë mirë, zoti kujdesa. Tani, ju lutem një pyetje serioze. Po. Mundem? Kush folë? Po, po, zoti. Sa është lartësia midis Winnipegut dhe Montrealit? Ah, pra sa? Një zotrin nga Kanadaja. Mirë se erdhe, zoti. Pra, zoti kujdesa, sa largë është Winnipegu nga Montrealit? Winnipegu nga Montreali. 1454 milje, është stak të tri. Shumë e sakë, zotri. Falenderit. Falenderit. Tani ju lutem një pyetje. Jeni mirë. Po po mirë, falenderit. Pyetje! Zotri, zotri, lutem, a ku fi në shtëpi me ju? Shfar qeni të mështë? Ti është të doja, sotri. Duke komendi për shtasë. Duhet, pa tjetër, sotri, duhet. Dekor, përshë, se nuk i përqenu, Zotihane. Më falin, nga e din e emrin tim. E lezova të kryrën dhe mesës. Hapa. Mosu përgjigjni, një lutem. Përse?
sepse mendoj se më kërkoj mua. Mos u përgjigjni, ju lutem. A mund ta di si quheni të paktën? Nuk do doja ta di emrin tim. Nuk do doja? Schmidt. Schmidt. Anabela Schmidt. Si është puna pra? Anabela Schmidt. Zoti Hanej, a mund të tregojmë pak e pasjellshëm për momentin dhe ty kërkoj diçka për të ngrënë? Ah, po. Po. Besoj do t'i mjaftonte një banane. Banania është perfekt. Ishe t'i ju që qëlluat me pistoletat jenë të avrë. Dakor, shfaqja nuk ishte dha që mirë, po nuk ishte dha që keqe. Ishte për t'kryuar një rrugdalje. Ishe dy burra në të avrë, personë të që donin të më vrisnin. Atëre duhet të bëni më kujdesme për zgjedhjen e burrave. Sinqerisht, një femër e bukur edhe misterioze që ndiqet nga dy burrat armatosur. Duket si historisë spionazhi. Është pikërisht e tillë. Edhe pse unë preferoj fjalën agjentur. Agjent i sekretë, madhëmondja, ha? Po e cilë shtetë? Nuk kam atë. Do me thënë pas keni lindur në ajë. Do t'i hane ju lukë, më lërinë të. Po ndiqem këmba këmbës nga një agjent shumë i zoti i një super fuqie të huaj. I cilë e shumë afër marjes në dorë të informacione shumë të rëzikshu për fushën e agencionit. Unë sonë të në teatër, po ndiqa dy nga bashkëpunëtorët e ti. Cilët fatë keqësisht të njohën. Fali, a keni dëgjuar në njërë për termin mbani persekutimi, ha? Ju nuk më besonin? Sinqerisht? Jo. Mund t'ishini vetë në këto momente janë poshtë dritës shtyrës. Por, me shumë kujdes. A më besonin tani? Ju lutem, zoti Hanej, humori juaj anglez nuk ju bën fare punë në këtë rast. Ata burra nuk dalin. Unë jam edhe vetmja që mund t'i daloja. Përpara se një informacion shumë i rrezikshëm dalë jashtë vendit tuaj. Dhe atëherë, zoti na ruajt. Në rregull, policia. Policia? Policia nuk do të më besojë, siç nuk më besuat edhe ju. Zoti Hanej, jemi të vetmit që mund ta shpëtojmë këtë vend. Ata burra veprojnë shpejt, veprojnë shumë shpejt. Kreu i tyre është i burë mjaft i zgjuar, edhe mirë. Përdor dhjetra emra dhe maskohet si qindra njerëz. Por, ka vetëm një detaj cilin ai nuk e fshet dot. Gishti i tij i vogël. Një nga gishtat e tij të vegjël të dorës mungon. Do ta bëj. Kështu që, nëse rastisni ndonjëherë të takoni ndonjë burr që i mungon gishti i vogël nga njëja sipërme, tregoni shumë kujdesshëm. Po, do ta kujtoj patjetër. Zoti Hanej. Rikard. Rikard, a mund ta kaloj natën këtu te kjo sonte? Tjetër. Faleminderit. A ha edhe diçka tjetër? Banane. Jo, më duhet një hartë e Skocisë. Skoci? Në Skoci është një burr cilin duhet të takoj patjetër nëse dua ta mbaroj këtë. Është një anglez që jeton në një shtëpi të madhe. Shtëpi e madhe, po. Është një vend që quhet Alt Nashëllak. Mfalni. Edhe një herë thua? Alt Nashëllak. Ajt në shëllak të vetë nëndë, po. Masi më të vetë. Pa tjetë.
e mirë, Karat. Tribunat e mirë, Anabeli. Burë në Skoci. Ashtë që është tje ditësh, itësh, itësh. Do shta orësh? Para se sekretit të nxirret jashtë vendit, po të them se këta burra veprojnë shpejt, ata nuk ndalen përpara asgjëje, ata veprojnë shpejt. Ata të dy,
jam ty janë gjithë të huaj të cilë. Rragi grua në apartamentin tim, edhe tani po presin e jashtë edhe për mua. Hajde tani, sfar shakarash më bën qënë 5 në qesit. Aaaa, nuk ta hova të dhe të tjera ta, shiko të të hejtë, tani do të kërë. Vep, ke qëndu njeni ma kërë? Po, po. Mos më zërë në gërë. Kur se unë jam ende me qarë. Se fati kanë zërë një. Po, orisha duke shkuar me një grua të martuar. Bërë, qarë ta. Të këtohë, tani puna është. Po? Zaj, jo, po maltrejt edhe mua. Mos mërë. Më kishtë ngritur kur. Zërë, po, tani, i shikon atër. Sona, ja, bërë të atje. Po, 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 i shikon, shikon. E, ti të shenë atër. Mos më thuë. Njërë ishë buri, djetë ishë faj saj. Mos mërë. Po, Por aqui
kemi të? Halifax! Durham! Sherwick! Oh! Do biskota! Jo, faleminderit. Biskota? Jo, faleminderit. Qëshiro? Ja ku jemi, në Edinburgh. Ua, sa shpejt që erdhë më. O bra? Ua. O, kush e di kush fituaj të gajë në orës 2 në Windsor? Ua, po po blerë në gazetën të mëna. O, po shkoj pak në banjë. Më falë mirë. Pët, hajnë të kalon? Jo, jo. Më falën. Më falni, një, ndjes. Më falni, një, ndjes. Më falni, ndjes. Ndjes. Më falni, ndjes. Këtë e kam përmish, të me të fundit. Ndjes. Këtë e kam përmish, të me të fundit. Një gazet të lutem. Një gazet për ju, zëtri. Zëtri i thëmë, si. Falim dejt. Falim dejt. Këtë të më rëmëseve dhe fundit. Këtë të më rëmëseve dhe fundit. Dhe janë zëtri. Fundit më mëmë. Fundit më mëmë. Këtë të më mëmë fundit. Falim. Më mëmë gazet të më të fundit. Më mëmë gazet të më. Më mëmë gazet të më të fundit. Dhe janë zëtri. Kemi mirë, mirë. Më falë, ndjes. Ndjes, ndjes. Më falë. Më falë. Avas, Më falë. Më falë, si që njerë. Jo, s'ka problem. Më falem. Dies. Shfar kemë? Shfar ka? E të mesh. Êshtë gjithëm një grua e vërë në një apartament luksoz. Skandale seksuale nuk më interesojnë shumë. Kush fitoj? Po shfitoj çfarë more? U garë në orës 2 në Windsor. Ah, garë në orës 2 në Windsor. Fitoj, fitoj. Ozot, ozot. E fitoj beqar. Ah, kani mirë. Just a minute, just a minute. Jo, edhe që mirë. Gjitha si kujta, mora. Ua, grua, ja. Êshtë gjetur e vrarë në një apartament duke sot në lagjen perëndimore me një plumë pas shpinë. A, shumë bibisis? Po, s'ka një gjetur gogjavën për të vënë në gjumë t'i kë, si e përshkojnë? Grua, thëmë, po? E veshur në mirë. Aha. Ua, dhe thë 30. Oh. Sa e trisht. E trisht, shumë e trisht. Banor një apartamentit Ricard Haney. Po? Ja kam bathën në dretim të paditur. A, oh, që di? Pripet. Ua. Rep 37 vjetë. Po? Me flok të zeza, krella, krella. Aha. Si të mpret. Po? Me mustaqe të hova! Ua, si e kam qenë! Më thani, zotri, a mund t'i herë një si gazetës një lutën? Pa tjetër! Farim gjerit shumë, farim gjerit. Unë përshkoj të herë një si dhejt e këvagoni i barit. Dëshironi që sen? Jo, farim gjerit! Juve, zotri, dëshironi që sen? Jo, farim gjerit! Falni, e? Ndjes, ndjes. Ndjes, ndjes. Do, jo, ndjes.
Chamedi, vëndë një që nga plët me policë! Më fali, shë! E kënë ka për të vrasë si nasë më bisis, ha? Do të kamëm, zëndëri, më të kini me nëjë farë! A shku e lumët! Vinire, vinire! E gjithë pasagjerit i pinë tre, stacion i radës, hajlende! Në të shini që do të shini të tre nga vinin djeni! Vinire, shë po, zëndëri! Më të haroni, zëndëri! Haroni, zëndëri! Vinire, vinire! Po, nisteni! Edhe qatë një fundin të atrim! Hajde, Quna, të vazhdojmë skena për jo! Hajde, të kratë! Hajde, e kemë bërë qitë e! Hajde, të kratë! Po, shëfë! Po!
Po, që? Shumë falim dirit.
Po shkoj ta provoj një herë atje, lam të mirë. E, nuk ka të ngjarë, thonte. Është 23 km në anën tjetër. Nuk prish punë. Do bëj si do bëj. Margarit! E, këtu keve, mysafir. Mi mbrëma, zotri. O, që kemi? Arrini këtu, po të donit. Shiko, tani që po e mendoj hol, hol, e di që nuk më duket ideje ke që po qëndroj këtu, sonte. A do të qërme? U, që kemi të? Dhe do të më dyshek me kasht. Do bëjmë si do bëjmë. Do të hamë dhe gjithë. Urdhëro, falendiri, daldi, u thalë. Fali, vajza ju e kjo? Lucia! A, shumë mirë. Bëjnë dhe qërbën. Si urdhëron, zotri? Po shkoj të pastrojnë plantë. Pastrojnë? Kemi. Tu është vëndi ju e të rrimë. Falemderit. A më mështë të mund të të fija? Të mund të fija ku dore të qasë. A i lutë të mërë të kapë gazetë. Falemderit, kam fali. E keni blerë gjithë gazetë e sotme? Gazetën e blem pure, zotri. Fali. Po? Keni kohë që baronin tonë? Jo, njëm nga Glasgow. Glasgow? Mhm. Keni qënë ndonjëherë atje? Jo, nuk kam qënë. Po duhet shkoni pa tjetër. Duhet shkoni një të shtu në brëma në rrugën Soçi. Aha. Edhe qini atje gjithë tramvajet. Turmat e njerëzve. Dyqanet e shtrejta. Son të është shtunë. Nuk kam qenë në Glasgow, por kam qenë në Montreal. Në Edimburg. Edhe... Londër. Ha, Londër. Po të doni mund të tregoj për Londërën pas darje. Vërtet? Pse jo? Ja. Johnit nuk do t'i pëlqente fare kjo gjë. Johnit? Një më shoqë. A i mendonë se është mirë të mos mendohet për vëndet tila mbushur plot me paullësira. Po doni mund t'ju tregoj tani? Tani? Pse jo? Po, mundeni. Qëfar doni t'dini për Londër? A është të vërtet se atje të gjitha gratë një gjyën të thonjë të këmbës? Disa. Edhe që një gjyën edhe buzët edhe faqet për të kuqa. Ata e bëjnë po kluaj se të gjithë. A janë të bukura gratë e Londrës? Nuk do t'ishin as pak, po t'krasoheshin në ty. Urojnë, zotë, nuk do t'a thoni këta! Qëfar nuk duhet të? Asgjë! Asgjë, zotë, unë thjeshtë për i thosha gruas tuaj të më rekulluesh me se më pëlqen më tepër të jetoj në qytetë se sa këtu në fshatë. Zotë! E ka për fshatë! Pa ndyshim, zotë e ka bërë! Gati darka! Ja, përpazë! Në përvizi, kamatere, qëpët! Urë, falem njëri! Po, po, e drejt, e drejt. Nuk i hedhë një sy gazetës tuaj, lutën. Po, pa tjetër. Shumë për e njëjtë. Nuk më thatë. Si e kishtë emër? O. Hammond. Ah, zoti, Hammond. Jo, thjesht Hammond. Ah, zoti. Gati.
mund të lutemi përpara se të ham apo? Po. Po, e drejt. E drejt, shumë e drejt. Oj, madhe dhe i pa falshmjat. Fali këto mëshira të bolshme të pamerituara për ne. Më katarë dhe ngratë. Në bëj që të ulemi. Pse më pengon lutjen? Dhe vazhdimisht kthej zemra tonë të ngrata nga udhët e liksisë. Rrihi mendimet tona lakmitare, edhe zdëpi dëshirat tona e pëshore me një kamzik të regjuës. Shtypi hundët tona të ndorën e në mokrën e mlirit, edhe bëj sy tanda verber, ndaj gjinga mingave të sëndrishme të kësaj botët pa ullë. Amen. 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 Po shkoj t'i vetë drynin stalës. Qo? Kthejem shpej. Po ju presi. Falenderit shumë, shiko, mos i thuaj që më pak nga sepse po kërkojmë nga policia. Margarita! Ikë, dhe da një! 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 Ikë,
parë. Ti më re. Ti e ke parë. Ti fillon me parë. Ju kërkoj ndjesë që po e ndërpresim programin tonë me muzikë popullore romantike skoceze për t'ju sjellë buletinin e fundit të lajmeve. Rupert Hunting, i dyshuar për vrasjen në lagjen pranë BBC-së, është parë në territorin moçador pranë xhirit të Krimondit. Policia paralajmëron që ka gjasa që ai dihet i armatosur dhe i rrezikshëm. Ju japim edhe një herë përshkrimin e tij. Rupert Hunting, 37 vjeç, afërsisht 1.85 m, 87 cm, me flokë të errët krela, me sy të mpret dhe natyrisht me mustaqe të holla dhe simpatike. Koha e kaluar në promocale ka ashpërsuar pak pamjen e tij, por kjo vetëm sa e ka bërë akoma edhe më tërheqës se më parë. I dyshuari aktualisht është në territor armiqësor dhe policia i siguron dëgjuesit që ka për ta ndjekur me patrulla të specializuara këmbë pa këmbës, me automjet. Por edhe në ajin. Ja, Gush! A ty! O, zoti ma, o, zoti ma! Qfar tretimi me koordinata? A, në veri pre kao, veri pre në dimon! A, të dhe veri? Ka veri pre në dimi! Më fa një sekund, ha? Po kërë është një për shumë? Shumë profesor Gjordani, po! Shtëpia profesor Gjordani, po! Po që da dhe shkone ti? Po ke kam ide! Po që da? Mos! Mos! Ma, anam të për sëri! Prit, do bëjnë, manon! Ja, bua! Qoj! Qoj, maskaraj! Qoj, po! Ja, ja, ja! Adu! Qoj! Exact. Shumë ndrishtush. Dhe tani policia po ju ndjekin. Po, zotri. Mos u shqetësoni, vetësh. E arrita që t'i largojnë nga pista juaj, tashmë janë larg.
Oh, shumë faleminderit, zoti. S'ka përsëritje. Nuk e kam vrar unë, Anabel. Patjetër që nuk e vrat ju, zoti Hanë. Besoj se tashmë nuk është problem ti të na se merrni këtu ai vërtet. Jo, jo, zoti, nuk është problem. Shkëlqyer të vesh. Rëndë toni. Pse e vëdhe në Skoci për të më thënë këtë? Sepse ajo po përpiqej të paralajmëronte në lidhje me një sekret shumë të rëndësishëm që ka të bëjë me industrinë aviacionit ushtarak. Ajo ofra nga dy agentë huaj që ishin të interesuar pikërisht për këtë sekret. Vërtet? Po. Ju jam të për minjohë, zoti Hani, që më treguat. Ma ndje vote dhe jetën tuaj në rrezik për këtë punë. Si mund t'ju falenderoj? Nuk ka si probleme, për zotri. Ma ndje ajo po përpiqej të lajmëronte edhe në diçka që ka të bëj me 39 hapat. Si ku ne të spironim se qëpar janë 39 hapat, një moment, të një moment. Më pati vetëm një moment. Po. Ndini të shonë nëse... nëse ju kam përfituar qartë. Jo do t'jeni i raskapinë. Ju lutëm, që në kulje? Më mirë. Shumë faleminderit, zotri. Atëherë më thoni, zoti Hani. A ju tha që Anabela se si... si dukej ky agenti huaj? Jo, jo, nuk pati mundësi. A, vetëm një detaj të vogël. Më tha se ati i mungonte një pjesë e kishtit të vogël të dorës. Cili ishte? Ky më duket. A jeni i sigur që nuk ishte ky? Nuk jam i sigurt. Zoti Hane, kam frikë se jam fajtori më shtrimit. Ju kam udhequr në për shtegu në gabuar. Qa? Qa shtegu i gabuar? Qa? Kam frikë se po. Zoti Hane, keni vënë pozitë vështirë. Duhet da kuptoni se unë këtu jetoj si një qytetar një respektuar. Një nga miqtë e mi më të mirë është vetë, Sherifi Kontes. Pra e gjithë ekzistenca ime do të vijë në rrezik nëse pa pritur do të kuptoj se... si ta them... se... unë nuk jam ai që duke. Por duhet marrë parasysh edhe... edhe puna e gruas. Edhe vajzës ime. Por ajo që bëm të fish urgjente eliminimin duaj, është çështja e një sekreti me rëndësi jetore, të cilin unë po përpiqem ta nxjerr jashtë vendit dhe sigurisht që e kam sekretin fjalë. Pra, zoti Hani, duket se kemi të bëjmë vetëm një mundësi veprimi para nesh. Jeni eksaktisht lloji njeriu që na duhet. I mpret, i ftohtë, i shkatët, gjatë ftohtë, zemër fort. Kur vi lufta këto janë si që do të na duhen. Lufta? Oh, lufta. Madje do të kemi edhe një goxha spektakl. Po sikur unë të mos besoj tek lufta edhe tek këto lloj idealesh. Çfarë lloj të tjera idealesh mund të kenë më tepër vlerë për ju? Idealet njerëzore. Çfarë lloj idealesh njerëzore? Besnikëria. Po? Vetë mohimi. Aha. Sakrifica. Mhm. Dashuria. Dashuria? Ju lutem, zoti Hani, kur keni dashuri unë ndonjëherë dikë vërtet? Hmm? Nuk është në natyrën tuaj. Nuk është në kur. Amre. Është në tristusme. Askon për të dashur, askon për të bidetur, askun ku mund t'a qua një shtëpi. Por mund këtë, dhe në fakt ka. Ja. Kjo, shtëpia e juaj. Shtëpia jo? Po. Këtë do t'u japim dashurinë. Këtu mund përgjithsim e të vërtet.
Do t'ju japim shumë dëshmi. Dhe si shpëblim. Sa të ndoni edhe. Ne jemi ratës mënduese. Në mashinin tonë të madhe dhe të pandashë. Të udhequr përjetësisht nga vetë. Pra, Zodiane, si me ndoni i dhëtë? Na bashkojni, apo? Pa dyshim! Pa dyshim, zëti profesor! Në qënë se ju me ndoni se unë jam materiali për shtatëshëm, pa dyshim. Që janë shqipon, Zodiane? Po, kjo është... Kjo është pa funkcisht e mërkullëshim. Pa i dhem, pa i dhem za njës Gjordan me një herë. A, vetëm një pyetje... Po, është do? Për para se të antarësohem. Absolutisht, në majhë libi. Këthjesht për të ditur. Pa ti, pa ti. Qëfar janë eksaktësisht 39 hapët? 39 hapët është... është manë ideja, brillant. është thelbi i aktivitetit që kemi ndërmarë. është tu është zemra e... Zemra... Falej se kam zëmja. Ju lutem prisni pak. Ju mendoni se mund t'ma hidhni? Menduat se mund t'na bashkohesh edhe pastaj? Raca së mduhes. Ju jeni egzaktësisht ja jo. Anabela Schmidt! Që gjithë parime të saj! Sentimentale të tala mode! I dalë dhe saj demokratisht, bove, shajtë dhe trejtë! Kjo jeni një parazit patetik, bashkëtë u lëndore! Taj, drejtë, taj, jo! Përjetë në papat. Sherifi kontes, po? Po pia shampanjën e ati keq bërës! Vërtet, po? Po, dhe na ishte vetë edhe për profesor, pa le në shkoj që ishte një... Spiu! Një spiu në mund ishte, po! Spiu! Bravo, bravo!
bravo, bravo. Do gja punë mirë, he tu se zoti Hanej për një amator si puna juaj. Shumë faleminderit, zoti Sherif. Qiko, e pësish puna, unë nuk e se duha t'ju ngus, por e nuk bendoni se duhe marrë ca masa. Sepse aji ka shtën një në dorë një sekret shumë të rëndësishëm për industrinë aviacionit u shtarë. A ka dhe kjo shumë e rëndësishme i dashëm? Po si mendoni ju, po mos ishte e rëndësishme, do vija unë të dorëzohesha te ju duke pasur një akuz vrasje e vishpi, ha? Po nuk duhet që të oni për vrasjen, zoti Hanej. Do jetë me gjendje bindë policinë e Londrës, po aq letë ti sa mbindë dhe ju mua. Po duhet thjesht një deklaratë shkurtë që do paraqesë organeve kompetente. Ja tani do vi dikush nga policia që të ndihmojë juve në vendin e deklaratës. Shumë faleminderit zoti Sherif, por shikoj duhet të veshur shpejt sepse nuk ka kohë ai tashmë e ka marrë. Merani zoti Sherif. Ligat Hanej, në në akuzën absurde të vrasi si një gruaj e të martën e kaluar në apartamentin duaj me një plumba të shpine, arrestojnë, qojnë i burur e kontesë. Sotri, po ju e të gjotë për këtë nga goja ime, fjanë për fjanë, sotri. Qojnë i këtë, zoti Hanej, ne këtu në Shkoci nuk jemi aq ignorantë, sa shta pandemi ju, londinezët e zgjuar, nuk e pestojnë të duaj për profesorin, a i është një kuj mëj mirë, mëj mirë në qitë kontenë. Lidhe me profesor Gjordani. Po më faj, lini qovë se nuk qëlloj, profesori. Ju në të pëthoni, në dhëmë të bëjë e fërë. Alo, po? A, zot! Profesor, jam unë Sherif i kontest. Doja të thoja që e kemi kapur të dyshuaj. Po, po, pa tjetër. Unë kam mungur që të bëjë një telefonat me Ministrinë e Punëve të Jashtme në Londër. Ministrinë e Punëve të Jashtme? Nuk keni për të bërë kur, Hanej. Kur! Mas të regoni që ndrez, do t'i Hanej. Nuk kam për të bërë kur, bro. Bërë mërë, që të bërë? Në dhe vjetë njëri. Zë që në regu për e, do shdo që si ka bërë mërë. Që të bërë mërë, që të bërë mërë? Prova një, dy, pes, pes, Oh, shit!
broma, mirëse keni ardhur. Jam shumë i lumtur që keni ardhur. Sot bëjmë prezantimin e kandidatit tonë me të fushat elektorale. Ai është një kandidat me atë. Do të bëjmë një prezantim të imitos. Aftia ti me e madhe e veçan është si e kapitene. Ai ka një aftit tjetë veçan si pilot. Si pilot. Dhe a një aftit akoma më të madhe shumë veçan si pioner. Si pioner. Ai është shumë i rëndësishme në botën politike dhe diplomatike të jetës tonë, edhe... Nuk do të rejtë një reshën kohë, në faktë, a i quhet... Rob, Rob. Rob. Oh, jo, Rob, Rob. A i quhet Rob. Jo, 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 McAllister. McAllister. Zoti McQuarr, thuaj e bashk. Ai quhet Rob Roy McAllister. Platform, por kur dëgjova superlativat me cilat zoti kryetar po fliste në përshkrimin e personit tim, sinqerisht nuk e kisha idenë që ai kishte fjalën për mua. Gjithsesi, më lejoni të them se për sa kohë jam këtu përpara jush, jam i lumtur dhe i gëzuar. Por, gjithsesi, faleminderit zoti kryetar. Pra, siç e dini, para pak ditësh, para se të vija këtu, në Skoci, duke u ftuar me atë trenin ekspres, me atë strukturë të magnitshme, që quhet ura e katërt, unë nuk e kisha idenë që pas pak ditësh do të baje një kalim të rëndësishëm, një kupim kaq të madh politik. Por gjithsesi, më lejoni të them se sa i... Përshëndetje, zonjush, ju lutem shumë, ulni në shpejt sepse tani fillon pjesa më e mirë e fjalimit tim. Përshëndetje, zonjush. Përshëndetje, zotëri. Përshëndetje. Pra, ku e lam? Apo, i lumtur edhe i knaqur, sepse përsa kohë jam këtu për para jush, unë jam i qliruar në ndaj çdo lloj telashi dhe problemi me të cilën jam ndeshur këto ditë. Por, gjithsesi, si që dini, jemi mbledhur këtu sonte për të folur për reformën shkollare. Flasim do të thoni ju, për reformën shkollare. Flasim për drejtinë e bananës, apo për përbërës të shkollës. Jo, që se doni ju, flasim, e e për pasanikët e me, me njëse të dhe në drejtën, unë nuk jam ekspertët të fushë të kurë, një edhe pime nuk kam qenë as i pasur, as dhe mbejt, përndaj, falenderit, falenderit shumë, zoti kryetar, shumë falenderit. Si që dini, gjatë të stime, në përgjithësi u kam qenë njëri angazhuar, por edhe aq kohë të fundit. Ma dje e kam qenë vetëm të mbyllur, brenda, vetë stime me mendime të erëta në kokë. Por, këto ditë e fundit ka ndodhur një ngatërrese madhe. Edhe nuk ka qenë e lehtë, përkundër, ka qenë shumë e vështirë. Por gjithsesi, nuk duhet hequr dorë kur. Edhe kur këngull, nxjerr në pahë nga vetja jote më të mirën e mundshme. Po, më të mirën e mundshme. Edhe zerra e lodhur fillon të puças. Edhe mendja punon me 100 km në orë, në shpejtësi të vazhdueshme. Dhe ka qenë njerëz që përpiqen të bëjnë më të mirën e mundshme edhe për të tjerë. Pavarësisht problemeve dhe shqetësimeve që kanë ata në jetën e tyre të përditshme, ata nuk të hiqen përkundër, si vazhdojnë përpara. Nuk stepen, nuk tuten, vazhdojnë, ecin përpara. Edhe ty them edhe një gjë tjetër që ata bëjnë, ata bëjnë më të mirën e mundshme edhe për të tjerë. Pavarësisht nga shqetësimet dhe problemet që kanë në jetën e tyre, ata ndihmojnë edhe të tjerë. Prandaj, le të votojmë këtu sot për një botë më të mirë, për një botë të re, për një botë më të bukur, një botë pa paraqitje edhe pa tasti. Po, le të votojmë këtu për një botë më të mirë. Prandaj kërkoj nga gjithë ju që jeni këtu, ju atje, edhe ju, edhe sidomos ju. Sidomos ju, a është kjo bota që duam? Sepse unë këto lloj bote duam, një botë të mirë, një botë të lirë, një botë mes të barabartëve. Prandaj le të votojmë për këtë botë të mirë. Dhe mbi të gjitha, le të votojmë për kandidatin tonë të mrekullueshëm, zotin me krokodil, kaq kisha unë për sot. Faleminderit. Ju faleminderit shumë. Faleminderit. Kryesa e shtypa në sot në sektor. Ku i kam dëgjuar më parë këto fjalë? Ky është.
pa asnjë dyshim ky është. Çfarë të duket fikë më në çorha? Ai lutem zoti inspektor thonë një të dënuarit ta mbylli gojën, mos përfendoj mua. Nuk e kuptova që po thoja të vërtetë na kanë drejt. Ishte vërtet as fjalë për fjalë. Faleminderit se ju shpërkaq kishim ne. As mos e zinin gojën zotri. Ju lutem shumë zotri më ndihmoni. Një rrezik i madh ka nëse vendi tonë. Edhe unë nuk mund të bëj asgjë për të sa janë me to. Ju lutem, ne jemi në policë. Ju lutem, ju. Tani ju po mendoj. Do duhet vini dhe ju më nesër. Po, për të identifikuar të arrestuarin, do të ishim. Po, unë atë rrugë pa cilësi. Deri tek stacioni policisë, thonjush. Deri tek stacioni policisë, po ku është stacioni policisë? Në Inverarë. Në Inverarë, në Inverarë është po thuaj. 65 km larg që këtu. Ah, të treja do të merren pyetje nga prokurori përgjithshëm. Po. Aha! Zotria do të merret pyetje nga vetë prokurori përgjithshëm. Është etike për sigurinë publike, po ju them. Shumë mirë, atëherë do të vi me ju. Okej. Ja edhe makinën, thonjush. Më makina të në! Ha? Ha? Vrasë! Që kemi? I Amerikab të hanin me këtë rafë njërë. Asë nuk kam të më të klasë një farë. Shumë mirë të vësh! Duhet t'i gjej! Po sa e thashtë? Po e di që sa e themë! Po mos e thua e pa! Mirë me themë! Uaa...
Hajde. Hajde. Hajde ti, hajde. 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 Majs. Gdje? Ma se ti puno mnogo puta neko. Se je akoma student. Shumë rregull, dakor?
Lisa. Nuk ta kam frikën. Po në malë forcë të pake frikën. Shëndete të ashtë familjë. Faleminderit. Asë gjëtë lutër. Isha shumë i parë se që e vetëm tiba. Lisa. Ure me dungët. Aha. Dhe si po të nga më të muar të një. Jam në zhytë për lutë, jam në përqu, dhe të dhëmë një që dorë. Asa. Dhe ti me ndonë gjithë më me të përbetë një të pasë. Dhe ti e një egoist një asë E po që ti mështë të shumë familjë, që shumë jam, egoisti poshtër, e po, Lisa e kruta. E të shka ti, zot e ndimot, gruan të ndër. Vërtepa, zot e ndimot, gruan të ndër. Lisa, një familjë se jam i lodhër i vdekë, të lukër. Egoist! Që ti bërë, shkri jam. Egoist! D'akord, familjë, a vetë të lukër, mos për ti sa në... Yeah.
Besoj se ju do të ruani sekretin ton, zonjë ndëruar dhe zotëri, apo jo? Qështë ajo fjallë, sekretin juan, është i sigur të mene, as kush nuk të të shqetës. Shumë për ndërë të dyre. A, kemi nevoj për ndojnë që tjetër? Jo, as gjë zonë, është gjithë nga perfekt. Nga të mire. Nga të mire. Të marrë pak. Pa tjetër, pa tjetër, pa tjetër. Që fësanët se e këtë lavë. Si the? E dëshur Pamela, me gjitha të akusë për vrasje që kam mi shpinë edhe bronko pleumonia jo të nduhet. Hiqë, më dhe kam problem. Jo, falemderit, po të të mbaj veshme. Si të duhesh? Do i vetëm kucët. Në regu. Mund të të ndimaj me ndonjë. Jo, faleminderit. Mbaj pak. Faleminderit shumë. Sa kohë je prangosur me mua, ti do të shtrihesh aty ku shtrihem unë. Listen. Ta di që të urrej.
Trishën kam dëgjuar të këmu që nuk po më shitet nga goja. Oh! Oh! E disa dit kam pa ushtrirë për të fjetur, ha? Që para 4 ditësh. Edhe atëherë vetëm për një 2 orë. Pse çfarë ta bësh i gjumë? Ëndra? Se kam përshtypi u vrasë se qikoni ëndra të tmeshme. Po. Ashtu është, vërtet, në fillim zgjohesha gjithë makë, se kisha frikë se më ndiqte policia. Atëherë isha një kriminal i ri, edhe kisha akoma ndërgjegje, po më pas u ngurcova dhe u bëra një vrasës i pamshirshëm dhe i keq. Janë i kërkuar në 3 kontinente për krimet e mia. Edhe pas disa vitesh, mund të qosh niprit edhe mbesat dhe tu në muzeon e Madame Trussardit, edhe të tregosh statujën time për i dyllë dhe të thuash kë është ai kriminali poshtër që më mbajti një natë të tërë një moçari të shkret dhe gjithë bajtja, kë cili sektori muzeot? I të pashpirtve edhe i pashpresve të atyre që janë të dashuruar me krimin që nuk ndalin asnjë sekond të jetës tyre pa vrarë dikë. Ç'ti bësh? Ky ishte fati tragjik i jetës time, i një fëmije të lindur dhe të rritur jetim, i cili nuk gjeti dot rrugën e duhur në jetë, po u bë një kriminal i vrasës, i pamëshirshëm edhe i egër. Po ti shon si ti do të largohesh një orë më parë nga unë dashur pamel por ti e prangosur me mua, edhe nuk largohesh dot. Ç'ti bësh? Kështu e ka jetë. Tu e ka jetë, e dashër pamej. Që të dy, po, si të atë thëmë, ti prasim që të dy kur t'i gjejmë, po pa tjetër thëmë, si si, a kanë ata, a bëjnë ata, a janë ata, d'akord thëmë, d'akord, një papë, si përën dhe. Pa bra, suaj! Qëfar për të? Qëfar thëmë? Profesori po janë bathë për shkak të rezikut, me qënë se Vajza dhe Hani janë të lirë. Për shkak të rezikut? Po, ma dhe po pare në emëron të gjithë 39 hapa. Të gjithë 39 hapa? Po, të gjithë, po, a i po shkon të marat të mikun tonë të teatri varjetë e stonë dhe për para se të arratisit nga vërë. Për se të arratisit nga vërë. Të gjithë, ti shko, në vërë e gjithë, u po ngrë makinë. Dako! Po, vëzhoni me se mu t'ju ndimu. Po, duhet të dija nëse ka pas ndodhur, të ketë pasajur në gjënjë qikë tiri tu. Toni të dini nëse ka pas ndodhur, të ketë pasajur në gjënjë qikë tiri tu. Po! Tani që për toni ju. Po! A mund jo marrë pa kratën? Shufrindit! Qëfar për të shumë? Zotria, donë të dini nëse... Pa, kome nuk ke fjetur ti?
zonë të ti. Shpejtë në këtë! Shpejtë! Shpejtë në këtë! Ah, sa për jo sotri! Ju kërkoj që te i këni për shtëpis time! Ore që është kjo? Dizgjoni njerëzit të mes të natës! Pa, keni shumë... Nuk keni turp! Keni shumë të drejtë, në falje për shqetësimi, nuk është shqetë. Njerëzit të Asë që për të bërë, me rake dashë. Më këtë dërgjë, të vërë të kjo. Ueli! Ti, nuk e traftove të qiftë të dëshuruarish, apo jo? Jo? Ti unë dërë vjetër, e edhe krevatë. Zbulova që ti ke thënë të vërtetën dhe vendosa të qëndroj. Çfarë tërmeti e vurin lëvizjet të trurin tënë të mëndshëm, da? Ishin ata dy policët këtu, ata të makinës. I dëgjova teksa flisnin në telefon. Ata nuk janë policët vërtet. Më të thash, Pamel, që ata nuk janë policët vërtet. Ndjes. Sëri, s'mishë. Çfarë po thonë? Po flisnin të çka në lidhje me numrat. Jo, 20, 30... 39. Po ishte 39, 39... 39 hapat. Po ishte 39 hapat, po ti nga di. Ishte dikush që donte ti paralajmëronte. Se ti, vazhdo. Po si më paralajmërosh hapa? Nuk kujtë shumë, që ta thonë ditë? Ishte dhe dikush që donte t'largohej... Një sekundë prit. Po, u kujtova. Ata donin të merrnin dikën nga teatri varietes në Londër. Teatri varietes? Po. Teatri varietes? Kush mund të ketë qenë? Profesori? Jo, nuk e besoj. Është tepër e rrezikshme për një agjent ka një vriti. Më fal. Dihem kaq budallaqe që s'të kam besuar. Kemi humur 2 apo 3 orë të fleshme, e kuptonë ka që? Një sekundë. Po.
Nëse ata para ti se po largohen nga vendi, atëherë ti pse nuk e lë fare të mua be? Ta lë fare? Ta lë fare? Pa merë vetëm duke demaskuar ata spion, unë mund të heq akuzën për vrasje që kam në shpinë. E kupton ka gjë? Sigurisht, sepse ti mendon gjithmonë vetëm për veten tënde. Po. Gjithmonë, sepse ti je një egoist, Ashfarit. Je egoist. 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 I poshtë të çmësir. Shumë faleminderit për ndihmën e dashur Pavel. Jam të mirë, mirë pafshim. Faleminderit për ndihmën. Uala të mirë. Jam të mirë. Jam të mirë. Sa më vjen dashur Pavel aty? Pavel, as çe më duj fare. Shkoj ti der. Shkoj. Po vjen fare të njështë në pam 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 pam
ta vija trurin i gjendje këtishmërije, duke zbrazur që një... që një dimet të brëndshme nga gjitha ndërhyri dhe jashtme, apo stimujt e panevojshme. A dhe rëthonje dhe zotrin pa të trojt e pyjtë e parë. Po, si ta zotrin? Kushe në doj katedralin e shumpalit? Kushe në doj katedralin e shumpalit? Katedralin e shumpalit në doj Kristofere në vitin... Shfarë janë 39 hapa? Kristofere në vitin 1670... Shfarë janë 39 hapa? Shfarë janë... Shfarë janë 39 hapa? Zoti kujtesa! Për herë të fundit po ju pyes, qëfar janë 39 hapat? 39 hapat është një organizatë spionës e cita i poveri për shtetin e... Kur, Ani? Kur? Kjo nuk është historia jote, është e imja, edhe unë e vendosë se si merë fund. Ti nuk më shkaton mua, Ani! Zoti kujtesa, cili ishte sekreti që do nxirrni ti jashtë vendit? Zoti kujtesa. A jeni sigur që mund t'u them juve, zotri? Shumë i sigurt, zotri. Shumë i sigurt. Atëherë, më dëgjoni me kujdesi. Po. Kjo është materiali më i vështirë që më është dashur të mësoj nga ti. Edhe nuk do dojë që e rritë atë. Po. Atëherë, ti pari kërësori modeli të rritë të avionëve u shtarakë është fuqia e shtytë e kompresorit. Po? E cilë është e përfajsuar nga R minus R për mbi R në fuqit e gamma plus 9. Kuptova? Dërsta, 7 dhe 1 pika dhe 8 dhe 1 pika të këti motori po të pjestohen me 19 alfa. Po? Del, që një seri e likash mund të qojnë motori me një këmë për 65 gradës. Po? Dhe e gjithë të kjo të gjologi e bën tërstisht motori në shtarak pa e shurë. Êshtë e sakë, zote. Shumë e sakë, zote kujtesa. Fati tragjik i jetës time. Ha? Richard Haney. I pa shpirt. I pa kthyeshëm. I pa ndrejshëm. I pa fajshëm. Tërsisht i poshtër dhe egoist. Një jetim i gjorë që nuk pati fat kur në jetë.